Se ja kam thënë prap një kolegjes të nderuar tuaj. Faleminderit kryetare, që në fillim të kësaj seance u përdor një gjuhë me të vërtet e ashpër nga ana juaj si kryetare, u fol për një intimidim, për një shantazhim nga grupi jon parlamentar, që është adresuar ka shi jush një gjuhë ashpër që ajo reflektua edhe të kolegët tanë më pas në analizën e tyre që bënd gjatë nenit 15 të organizimit dhe funksionimit komisionit etimor të kuvendit. Zonja kryetare, unë propozoj e para e punës të ullet nota dhe ashpër e zërit që po intimidon dhe po dhunon në një farë mënyre këtë komision. E dyta, ju sa po thatë që nuk ju vjen turp që s'keni asnjë kërkesë për informacion. Por ju, zonja kryetare, që nuk keni nxjerrë asnjë konkluzion për sa i përket mbarvarësisë së kësaj të këtij komisioni, nuk ndiheni keq? Në pikën 12 i referohem ligjit, në pikën 12 të zhvillimit të mbledhjeve, në pikën 2, antarët e komisionit shprehen lirshëm mendimet e tyre dhe votojnë si pas bindjes së tyre. Pra, të gjithë antarët e komisionit duhet të shprehen lirshëm pra të çfarë mendojnë, pra të çfarë ata nxjerrin si konkluzion dhe si rezultat i këtij e kësaj seance. Dhe pastaj, ju, zonja kryetare, hidhni në vot dhe ne nëpërmjet votës, atë çfarë nuk bijem dakord me fjalë, e themi me vot. Më falë, zonja Gjergji, nuk ju... Më falë, zona Gjergji, përsa i përket... I kanë dhënë... Përsa i përket ligjit... Gabimisht të kanë dhënë detyrën... Po ju... Të kanë dhënë një detyrë... Përsa... Që të merësh... Të merësh një grua tjetër, po vazhdo... Përsa... Të kanë dhënë një detyrë... Që nuk të të shpreu lirë... Përsa i përket... Përsa i ligjit... Nenit 15... Respektoj... Që nga fillimi deri në fund... Mendimin... Mendimin dhe atë çfarë shprehu kolegu im, deputeti Petro Koçi. Ishte një shpjegim shterus, që me të vërtet e respektoj dhe me të vërtet minjoje pra atë çfarë ne na dhanë në këto seancë. Për atë kishim nevojë neve për leksionin e gjuhës shqipe. Po i referohem përsëri neni 12 të ligjit. Antari komisionit shprehet lirshëm. Më lejoni të shprehem lirshëm. Patjetër, po të pyeta. Më lejoni zonja kryetare, zonja antare, zonja Gjergji, mirë njohë. Më lejoni të shprehem lirshëm. Po pra lirshëm, lirshëm. Po të pyeta për cilën pjesë duhet jemi mirë njohë, zotit Koçi, që ta dimë mirë njohën. Për pjesën e... E gjuhës shqipe. E gjuhës shqipe dhe analizës që i bëri neni 15 të ligjit, më reduktoj kohën time që unë të shprehesha përsa i përket, po të doni unë dhe mund të filloj dhe ta shpreh. Si të duar, shpreh u lirshëm, ke të gjithë kohën. Po shpreh em lirshëm, nuk kam asnjë lloj, nuk jam e intimiduar, nuk jam e shantazhuar, nuk më vjen turp, si që thate edhe ju, përsa i përket pjesës së shprejës. Nime sepse shprej me një gju letrare dhe me një gju shumë të regullt, nuk kam ofenduar dhe nuk kam intimiduar asnjë deputet të opozitës, nuk kam bërë shenja si që mund të bëj dhe një deputeti juaj që e ka si të përhershme që shprehet duke bërë mimika të pa dëshiruara. Unë jam shumë, nuk qesh me të madhe, pra unë shprehem lirshëm, zonja kryetare, dhe pres pjesën e votimit aty ku nuk ka konsensus të fjalës. Ju faleminderit. Faleminderit, Ilda, lutem. Ilda, më lejo.